Ka pyetje deri këtu? Okej. Kush janë gjykatësit që do vlerësojnë sot debatin tuaj? Në total, ne kemi zgjedhur që këtë vit jemi 10 gjykatës, të cilët së bashku kanë vendosur kriteret e vlerësimit dhe për shkollën tuaj në Bashkinë e Madhe, në qytetin e Burelit, tre gjykatësit janë. Duhet ta filloj nga zonjat, po mend që kemi një zotëri, po filloj nga zotëri. Është Kreshnik Lako, i cili është edhe drejtues i Infomedia Albania. Është Sueda Guri, e cila është drejtuese e qendrës Daer, dhe Eliverta Amuço, e cila është pjesë e stafit Libunetik dhe gjykatëse që ka qenë në Rit Debate 4.0 vitin e kaluar, nuk e di nëse e mbani mend ose ju ka rënë ndonjëherë për t'ju vlerësuar. Kemi pyetje? Okej. Dy detaje shumë të rëndësishme. Skuadra që merr më shumë pikë. Ne nuk na pëlqen ta quajmë skuadra fituese si staf, sepse të gjithë jeni fitues. Dhe shijojeni se shikoj pak fytyra që janë të ngrira. Buzqeshni, mos e merrni me stres. Shikojeni se diçka shumë të bukur dhe diçka që juve ju le të themi ju dallon nga të tjerët, sepse keni më të zhvilluar pjesën e mendimit kritik. Skuadra që merr më shumë pikë nuk do të thotë që kalon automatikisht në debatin në nivel kombëtar, por fiton statusin kandidat ku më pas në bazë të rankimit të pikëve do të përzihen 16 skuadra që kanë më shumë pikë. Sepse në total janë 37 skuadra në të gjithë Shqipërinë. Dhe debatet në nivel qyteti do të dalin 18, por do të kualifikohen 16 që kanë më shumë pikë në bazë të rankimit të pikëve. Pyetja që mund të ndodhë është, çfarë do të ndodhë në rast se skuadra e 16 ka të njëjtin numër pikësh me skuadrën 17, me tyre ndodh një debat. Dhe skuadra që merr më shumë pikë shkon në debatin në nivel kombëtar. Detaj dy shumë i rëndësishëm, ju jeni një shkollë në qytetin e Burelit dhe jeni ndarë në grupe, në krahun tim të majtë është grupi B dhe në krahun tim të majtë është grupi A. Pavarësisht se kush grup merr më shumë pikë, në rast se kualifikoheni me debatin në nivel kombëtar, nuk ka në mënyrë unanime dhe absolute, nuk ka ndryshim të grupit përveç dy nxënësve të tjerë të cilët janë ata që mund të zëvendësojnë të tjerët në rast se të rriqen për një arsye të caktuar. Pra, anëtarët e skuadrës A, në rast se shkon, po themi më shumë pikë skuadra B, nuk mund të jenë pjesë e skuadrës B, sikurse dhe kundërta. Jemi të qartë? Okej, okay, unë mendoj të fillojmë debatin, se di që mezi po prisni. Për raundin e parë do erdhim shortin pro apo kundër. Do bëjmë një marrëveshje mirëkuptimi së bashku, fillimisht të zgjedhni skuadra B, me që unë jam afër, dhe më pas në raundin e dytë zgjedhni të parët skuadra A. Jemi dakord? Kush zgjedh? Okej, okay, ndërkohë nga grupi tjetër lexoni. Atëre, skuadra B është pro. Skuadra A është kundër. Të lutem vetëm letrën si do duhet për raundin e dytë. Faleminderit. Për efekt të transparencës, tema do të zgjidhet nga një prej gjykatësve në të dyja raundet. Kush do zgjidhi? Tema përsëritur që ka rënë edhe në debatet e qyteteve të tjera, stimulimi i turizmit në vendet në zhvillim, strategji e mirë për dalje nga varfëria. Një temë fiks për qytetin tuaj. Rrugës pam shumë, le të themi, bukuri natyrore. Unë e kam për herë të parë që vi në Burel. Kështu që mund të jetë një temë shumë interesante që mund të nxisë zhvillimin e qytetit tuaj. Edhe një herë tema. Stimulimi i turizmit në vendet në zhvillim. Strategji e mirë për daljen nga varfëria. Stimulimi i turizmit në vendet në zhvillim.
strategji e mirë për daljen nga varfëria. Ka nevojë ta lexoj përsëri? Atëre, grupi B është pro, grupi A është kundër. Është e qartë tema? Grupi A është e qartë tema? Okej, okay, koha fillon të kronometrohet, mund të lëvizni me njëri tjetrin për të folur. Thank you.
Koha mbaroi? Atëre, për raundin e parë, se cili flet nga një minut, zakonisht fillon skuadra pro, flet një antar i skuadrës pro, më pas skuadrës kundër, pro, kundër, dhe kështu me radhë derisa të jeni tetë. Koha është një minut për se cilin, kronometrohet nga unë, do fillosh sa po unë të t'jap sinjalin për të matur kohën. Turizmi përfshihet në sektorin e tretë të ekonomisë dhe është vlerësuar si një ndër sektorët që sjell të ardhurat më të larta dhe më të shumta për vendet që janë të zhvilluara si dhe për vendet që parashikohet që janë në zhvillim. Atëherë, duke pasur parasysh që turizmi sjell këto të ardhurat të mëdha, parashikohet të jetë sektor kyç në të ardhmen, gjithashtu edhe për vendin tonë, duke pasur parasysh potencialin e lartë natyror që ka vendi ynë dhe potencialin human. Turizmi promovon vendin tonë dhe paraqet atë edhe paraqet atë në arenën ndërkombëtare. Mund ta njohë, turizmi është një anë shumë e mirë me anë të cilit dhe një sektor mjaft i mirë me anë të cilit ne mund të paraqitemi dhe të denjësisht në arenën ndërkombëtare. Përshëndetje, unë jam Anisa, përfaqësues së klasës 11A dhe kam kënaqësinë të jem pjesë e projektit të debatit. Referuar turizmit, dihet që me vendosjen e sistemit demokratik ka qenë një faktor kyç për zhvillimin. Dhe gjitha kjo duke bërë të mundur sjelljen e të ardhurave sa në arkën e shtetit. Por zhvillimi i turizmit jo në të gjitha rastet është një faktor dobi prurës, pasi faktor vendet që kanë mundësi dhe potenciale për të zhvilluar turizmin janë bërë ato vende që kanë në shkallën më të lartë të investimeve, të punësimeve, dhe kjo ka bërë të mundur që midis vendeve brenda një shteti, rasti konkret Shqipëria, të ketë një diferencë të madhe midis vendeve që kanë potencialet e nevojshme për të zhvilluar turizmin dhe ato vendet të cilat nuk i kanë ato kushtet e nevojshme dhe që i kanë munguar investimet për të krijuar kushtet e nevojshme për të zhvilluar turizmin dhe për ta bërë ato një faktor të rëndësishëm në zhvillimin e në sjelljen e të ardhurave në bankën e shtetit. Turizmi përfshin sektorin e shërbimeve dhe nxit investimin infrastruktur duke shfrytëzuar burime natyrore të gjitha llojeve, si për shembull në plazhe, në liçene, në lumenj e tjerë. Të gjitha këto burime bën që turizmi të jetë rruga e dur për zhvillimin e vendit me sa më pak vështirësi. Përshëndetje, unë jam Angela dhe është hera ime e parë që marr pjesë në një debat. Atëherë, turizmi është sektori i tretë i ekonomisë, duke qenë se nuk ka shumë mbështetje, do të thotë nuk ka shumë investime, apo shumë financime, të çon që turizmi të jetë më pak mbështetur, më pak fuqizim. Shembulli më konkret është qyteti Gjirokastrës, pjesë e mbrojtjes nga UNICEF, dhe ne kemi Gjirokastra përfaqëson më qartë turizmin kulturor dhe atë historik, duke qenë se përfaqëson, do të thonë këtë lloj turizmi, në mungesë të investimeve dhe financimeve, disa nga ndërtesat janë gati duke rënuar dhe ne ndalemi në pikën që çfarë mund të ofrojmë ne kur shumica e këtyre turistëve, kësaj pjesë e turizmit po rënohet, domethënë. Shqipëria gjatë viteve 45 dhe 90 ishte një vend industrial buxtor. Po të shikojmë standardin e jetesës, mund të themi se nuk ishte edhe aq i kënaqshëm për ne. Pas viteve 90, Shqipëria mori një gjendje ekonomike më të mirë. Filloi të vihej më shumë në vëmendje sektori i tretë i ekonomisë. Gjendja ekonomike tek qytetarët u rrit ndjeshëm. Atëherë, pse ne nuk duhet t'i kushtojmë vëmendje këtij sektori kur shikojmë që shumë vendet e Europës kanë në vëmendje të parë turizmin? Turizmi do të sillte përmirësim të infrastrukturës tek vendet. Po të krahasosh Alpet tona shqiptare me Alpet zviceriane, kanë pothuajse një bukurie të njëjtë. Atëherë, pse ne duhet shkojmë në Zvicër për t'i parë ata kur shumë mirë i kemi në Shqipëri dhe mund t'i promovojmë ato për më tepër? Më thoni atëherë, pse nuk qen ka turizmi një shtysë kryesore për të shtukur varfërinë? Turizmi nxit konkurrencën ndërmjet vendeve për shkak të bukurive natyrore. Pasi mund të vizitojnë
vendet të tjera mund të vizitojnë nga më shumë turist për shkak të zhvillimeve ekonomike më të mira dhe në rregull. Dhe kanë aksione turistike më të mira, si për shembull Greqia me vendin ton ose me vendet e tjera. Atëherë shikojmë që Shqipëria është zhvilluar si nga ana ekonomike, edhe nga ana e industrisë apo bujqësisë. Po turizmi. Pse të mos i kushtojmë vëmendje, pse të mos i hedhim syt nga turizmi kur ne jemi të favorizuar nga vetë në natyrë. Shqipëria është e favorizuar nga të gjitha anët. Kemi bukuri përballore dhe madhështore që sot po vizitohen nga turistë. Dhe pikërisht kjo bën që pikërisht turizmi do të nxiste zhvillimin e këtij sektori, do të nxiste të ardhurat ekonomike do sillte punësim, gjë e cila Shqipëria sot shfaqet si një kërkesë e madhe qytetarëve shqiptar, një ndër arsye edhe pse mbas ata kanë dalë edhe në sheshe dhe kanë mbushur sheshet sot, varfëria, papunësia ekstreme. Atëherë le të kushtojmë vëmendje turizmit, le ta zhvillojmë atë, sepse vetëm me këtë ne mund të arrijmë për një shtet më të mirë evropian, për një shtet me standarde me stabilitet më të mirë ekonomik. Është e vërtet që Shqipëria ka mjaft burime natyrore, si dhe është një vend turistik, mjaft turistik, por ne nuk dhe të mjaftojmë vetëm nga shna ka dhënë vetë natyra, por është edhe një faktor tjetër që është faktor jo natyrore, që është që ne na mungon kualifiteti, na mungon një staf i kualifikuar, mjetet e udhëtimit, objektet, edhe kjo gjë do të ndikonte negativisht në turizëm, sepse turistët të ngelin një të pakënaqur kundrejt vendit tonë. Turizmi është një faktor mjaft i rëndësishëm për të shfrytzuar në ekonominë e një vendi, pasi ai mund të ndahet edhe në shtete të tjera, për shembull turizmi kulturor, bregdetar, etj. Turizmi për shembull më i shumti në një vend mjaft të njohur, Egjipti, i cili ka një territor mjaft të pakënaqshëm në turizmin bregdetar. Turizmi kulturor është një nga më të zhvilluarit në botë. Një vend i mbuluar nga shtete të tjera, është janë ndërtuar vepra të cilat tregojnë 300 mijë banor nga një turist nga gjithë bota. Pra, këtu Egjipti është promovuar në arenën ndërkombëtare. Siç e thatë edhe më parë, Shqipëria ka mjaft vende të bukura natyrore, por standardet janë shumë të dobta. Kështu që ne duhet i përmbushim standardet. Një nga interesat që kërkojnë turistët është cilësia e dobeve të turizmit. Është në state shumë të ulta. Duhet të rrisim cilësinë e shërbimit. Nëse përmbushim standardet, sjell në rritjen e numrit të turistëve në Shqipëri. Kjo sjell në rritjen e ekonomisë së vendit. Në vitin 2017, Banka Botërore për Zhvillim të Shqipërisë bëri disa statistika ku konstatoi se vetëm nga turizmi në vitin 2017, pra, erdhën 1.3 miliard euro të ardhura neto. Bëhet fjalë. Nga këto 1.3 miliard, 337 milion u shfrytëzuan për sektorin dhe për rregullimin e sektorit të turizmit, nga 400 milion që ishin të parashikuara. Çka do të thotë se për një vend të vogël si Shqipëria, i cili ka një zhvillim ekonomik të ulët, duhet të thënë, krahasuar me vendet të tjera që janë shumë të zhvilluara, ishte një shtys e mirë, pasi i ofroi asaj promovimin e mëtejshëm. Duke promovuar në këtë mënyrë turizmin që i ofron Shqipërisë edhe koston më të madhe që i vjen për të ardhurat e vendit, kemi që zhvillimi ekonomik i të ardhurave neto dhe bruto rritet. Duke rritur këto të ardhura, vendi pëson detyrimisht. Ashtu siç e thanë edhe Mishemi, duhet ta ritheksoj dhe unë që turizmi ndeshet me një kufizim kohor, pasi njerëzit do ta vizitonin një vend në periudhën e tyre të pushimeve. Dhe kjo çon në uljen e veprimtarisë turistike, ku ulja e veprimtarisë turistike do të ndikonte negativisht në ekonominë e një vendi, pasi të ardhurat do të ishin shumë të ulta.
Me kalimin e kohës, turizmi ka kaluar në stadet të ndryshme të zhvillimit dhe sot përbën një veprimtari ekonomike shumë të rëndësishme për shumë vende në botë, për zhvillimin e tyre ekonomik. Ndaj edhe në 1996, Davis, një nga drejtuesit e Bankës Botërore, shprehet se turizmi është një lokomotivë vërtet për zhvillimin e ekonomisë të vendeve në zhvillim, ashtu si shumë industria për Europën në shekullin 19. Dhe shembulli shumë i mirë që vërteton këtë shprehje të Davis është Japonia, e cila pati një zhvillim të madh ekonomik për shkak të promovimit të turizmit global, ku ekonomia e saj pati një rritje të ndjeshme, saqë në periudhën e zhvillimit, ajo të ardhurat nga turizmi ishin pothuajse të barabarta me të ardhurat ose kapitali që vinte nga eksporti. Dhe në vitet 50-70 ishte vlerat pra monetare që vinin nga turizmi ishin 4 herë më të mëdha se sa të ardhurat që vinin nga plani Marshall për gjithë Europën. Në qoftë se turizmi sjellat shumë ndikime pozitive në një vend, në ekonominë e një vendi dhe në ecurinë e tij, atëherë pse pikërisht në Shqipëri që ka shumë resurse natyrore që stimulojnë turizmin, pse po dëmtohen këto vende? Kemi pikërisht shembullin e shtatliçeneve të Lurës, që është bërë një shpillzim total i vendit masiv, dhe po ashtu edhe industrializimi që po bëhet në Valbon, që sjell një ndikim tepër pozitiv, tepër negativ në ecurinë e shtetit shqiptar dhe në turizmin e pikërisht. Shqipëria pa dyshim që renditet në vendet në zhvillim. Prandaj, duke parë se është jemi një vend i vogël që kemi potenciale vërtet të larta për të aspiruar, për të u futur ndër vendet më të zhvilluara në botë, do thoja unë, atëherë, pse turizmi s'mund të jetë një nga degët që të shënoj për ne atë hapin gjigant? Duke parë se turizmi është gjithmonë në zhvillim, unë mendoj se pavarësisht se kemi shumë mangësi në këtë aspekt, ne po vazhdojmë dhe po përpiqemi që ta sjellim në vete, do thoja unë, ta sjellim në vete këtë të deg të ekonomisë, që ajo të bëhet shtysa jonë më e madhe. Potenciali i Shqipërisë në turizëm është tepër i madh, siç e përmenda, por jo vetëm në një lloj turizmi. Shqipëria ka potencial, Përshëndetje, unë jam Era Dobra, jam përfaqësuese e klasës 11A. Atëherë, po, turizmi në Shqipëri ka potenciale shumë të madh për turizëm. Por ka edhe vende të tjera, të cilat janë në zhvillim dhe janë në Bashkimin Evropian, dhe ato kanë potenciale shumë të mira për turizëm. Pra, pse turistët, të cilët janë pjesë, të cilët janë shtetas të vendeve të Bashkimit Evropian, më mirë të vizitoj një vend në Bashkimin Evropian se sa një vend që ndodhet jashtë Bashkimit Evropian, pse? Sepse është më lehtë që këta njerëz të hyjnë dhe të dalin në vendet brenda Bashkimit Evropian se sa në vendet që janë jashtë Bashkimit Evropian. Gjithashtu, janë edhe turistët që ndodhen në shtetet jashtë Bashkimit Evropian. Ata e kanë vështirë të vizitojnë vendet e Bashkimit Evropian. Për këtë arsye, dhe plus edhe pjesa ligjore, për të hyrë brenda një shteti, një grup të rinj duhet të marrin prokura. Mirë. Mua më pëlqyet, kështu që besoj që është shumë okay për të shliruar një duart trokitje. Se shikoj që jeni pak të ngurtësuar. Gjykatës të nderuar, keni nevojë të diskutoni? Okay. Të rishemi pak minuta dhe rikthehemi në raundin e dytë. Ndërkohë që ju të qëndroni në sallë.
Atëherë, ka mbaruar raundi i debatit të parë, vazhdojmë me raundin e debatit të dytë. Skuadrat përkatësisht kanë zgjedhur liderin e grupit. Për grupin B, lideri është, emrin të lutem, Silver, okay. Dhe për skuadrën A, Era. Pra Silver dhe Era. Atëherë do hedhim fillimisht shortin, që do zgjedhi grupi A. Kush do zgjedhi? Kundër, pra. Okay. Pra siç ishte debati, tek raundi i debatit të parë, jeni përsëri, grupi B është pro dhe grupi A është kundër. Ndërkohë zgjedhim temat. Kush zgjedh? Atëherë, tema e debatit të dytë është, ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. E përsëris, ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Atëherë, edhe një herë tema, ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Ndjekja e arsimit publik është forma më e mirë e edukimit. Grupi B është pro, grupi A është kundër. Jemi të qartë për temën? Fillon koha të kronometrohet.
koha mbaroi. Era dhe Silver, jemi gati. Fillon zakonisht skuadra pro, 4 herë nga 2 minuta, pasi unë të t'jap sinjalin për kronometrimin e kohës. Atëherë, arsimi publik është forma më e përhapur e arsimit në Shqipëri, dhe duhet të përmendur që ky lloj arsimi është i përballueshëm nga pothuaj të gjithë familjet në që duan të edukojnë fëmijët e tyre. Ky lloj arsimi sjell integrim social në shoqëri, duke bërë që konkurenca midis këtyre nxënësve të rritet për shkak të fluksit të madh të nxënësve. Në këtë konkurencë kaq të madhe kemi nxënës me mesatare që kanë konkuruar edhe në shkollat më të larta në botë, siç kemi Harvardi edhe Oxfordi. Atër, vërtet arsimi publik është një formë e mirë e socializimit të nxënësve midis njëri tjetrit, por sot po shohim që arsimi publik po çon mbi popullimin e klasave. Me qënëse, si që marë shembullin nga shkolla jonë, klasat po grupohen në 4 klasa, po grupohen mbi 30 nxënës. Unë për këtë nisëm nga shembulli shkollës 31 Korriku, aty janë gjithsej 3 klasat të nënta dhe se cilja ka mbi 30 nxënës. Për këtë arsye, vërtet, arsimi publik është një formë e mirë, por ajo çon edhe në mbi popullimin e klasave. Duke kuptuar kështu që jo të gjithë nxënësve në një orë mësimi për 45 minuta shobie të pëtën. Unë mendoj se arsimi publik është tylla e Herkulit në krijimin e një brezi të ri që e ka vërtet idenë e shkollës dhe të dijes. Edhe nuk është faji i nxënësve që klasat po mbi popullohen, sepse ashtu si unë, çdo kush dëshiron që të ndjek arsimin publik për shkak të arsyeve që unë sapo i përmenda. Atër, vërtet arsimi publik ndikon tek nxënësit, sepse ai ndihmon nxënësit që dëshirojnë të pyetën dhe nxënësit që dëshirojnë të marrin një notë të mirë dhe vërtet të përfitojnë për veten e tyre, por arsimi privat ndihmon edhe në aktivizimin e nxënësve. Për shembull, unë marr shembullin tim. Unë kam qenë në një shkollë private për vete, kam qenë në kolegjin Mehmet Akif, kolegji turk, dhe aty vërtet bëheshin shumë aktivitete. Këto aktivitete ndihmonin në aktivizimin edhe të nxënësve të dobët, edhe të nxënësve të fortë, duke u dhënë pikë të dyja palëve. Kemi vënë re një fenomen, do të thosha, të çuditshëm për arsimin në shkollat private. Po shohim që këto institucione, kaq të lartësuara me emrin shkollë, po kthehen në dyqane të diplomave. Ndërkohë që në një shkollë publike ky fenomen nuk ekziston pothuaj fare. Unë për vete kam zgjedhur një shkollë publike. Dhe nëse do më pyesin edhe 100 herë, unë përsëri do shkoja te 28 Nëntori Burrell. Jo për asnjë arsye tjetër, por vetëm sepse konkurenca është më e lirë aty ku fluksi është më i madh. Atëherë vërtet arsimi mund të ofrojë konkurrencën, arsimi publik mund të ofrojë konkurrencën sa të jenë në gjimnaz apo në shkollë nëntëvjeçare, por arsimi privat të ofron mundësi shumë më të mira për informimi, për universitetet më të mira që ti do të aplikosh, dhe të ofron mundësi shumë të mira informimi në lidhje me pozicionin tënd të punës që ti do në të ardhmen. Në këtë mënyrë ti mund të aplikosh në shkollat më të mira për pozicionin e punës që ti preferon për degën që ti do të vazhdosh. Në qoftë se ti je në një shkollë publike, atëherë ti duhet të klikosh vetë në faqet e internetit dhe ti duhet të shikosh, të vështrosh, të vëzhgosh sa më shumë faqe interneti dhe të kuptosh vetë se çfarë pozicioni pune del pasi mbaron atë universitet.
ndërsa në arsimin e privat, në arsimin privat aty ke konsulenca të cilat të thonë që ky universitet do të vazhdosh për këtë universitet, do të mbarosh për doktor për shembull. Do të vazhdosh për ekonomik, do të mbarosh për ekonomiste. Në këtë mënyrë arsimi privat jo vetëm që të ndihmon në pjesëmarrjen e aktiviteteve të shumta, por edhe të ndihmon në pjesën e shkollimit të lartë duke të udhëzuar. A janë ndihmë kaq e madhe tarifat e larta të universiteteve private? A mundet se kush nga ne në këtë sallë të përballoj të paktën një nxënës, tarifat e një nxënësi në këtë universitet ose po them tarifat e mia në këtë lloj universiteti? Në qoftë se ti morë një rast konkret, atëherë ti pse u ktheve? Pse u ktheve ti nga ky universitet privat ku ishe dhe erdhe tek Universiteti Shtetëror? A e vërteton kjo se cila shkollë është ajo që mbizotron mbi tjetrën? Unë mendoj dhe jam shumë i sigurt se një arsim publik është shumë herë më i mirë dhe më i drejtë se një arsim privat. Atëherë, për e punës, nuk ktheva për arsyet e mia personale, nuk u ktheva fare për pjesën e arsimit. E dyta, kushtet që janë këtu, vërtet këtu arsimi publik është duke u përmirësuar, le të themi. Mua më pëlqen fakti që jam kthyer këtu, sepse kam më shumë liri, kam më shumë kohë të lirë të vëzhgoj. Jo të vëzhgoj, po të kthehem nga shoqjet e mia, të flas me to, të shfrytëzoj kontime të lirë për të dëgjuar muzikë, për të parë filma, për të mësuar më shumë për veten time. Po, arsimi publik të ofron më shumë kohë të lirë, arsimi publik të ofron një mësim të mirëfillt vetëm teorik, por arsimi privat të ofron një arsim të mirëfillt teorik dhe praktik gjithashtu. Unë për vete kam marrë pjesë në shumë aktivitete. Në kolegjin ku kam qenë kam marrë pjesë në shumë aktivitete kulturore dhe shkencore. Dhe në tëra këto aktivitete unë kam nxjerrë mësime shumë të rëndësishme në lidhje me shkencat si fizika dhe kimia, sepse neve çdo gjë që e bënim aty neve e vendosnim në praktik, neve zhvillonim në praktik. Prandaj unë mendoj se arsimi privat është më mirë. Mirë, kemi mbaruar raundin e dytë. Atëre, duke qënë se diskutimet e juris duhet të gjykatësve, duhet i jenë të regjistruara, unë do ju kërkoj që të dalim të gjithjashtë dhe më pas duhet që të të rast për të marrë pikët. Mund t'jepni dhe një duar tërkitje tjetër për fundin e debatit. Shihemi pas pak...
Mirë, jemi rikthyer për të kuptuar edhe pikët. Sido që të jetë, cilado skuadër fiton statusin kandidat, unë besoj që jeni kënaqur, jeni e keni shijuar. Gjykatësit kanë diçka për të thënë para se të lançojmë pikët, që ndoshta mund të jetë në favorin tuaj për t'ju komplimentuar për gjithkohës u zhvillua debati, por mund të jenë dhe sugjerime për të përmirësuar më tej pjesën e debatit. Atëherë, Sueda, më falë t'i japë mikrofon. Përshëndetje tash zyrtarisht nga unë. Uroj për gjithë rezultatin tuaj sot. Kishit një rezultat të kënaqshëm. Unë, duke qenë se jam në natyrën time pak perfeksioniste në thonjza, do kërkoja më shumë sepse ju jeni të rinj. Dhe ne që jemi pak më të rritur i kemi syt nga ju për ta ardhmen, kështu që do kërkoja për hulumtim nga ana juaj personale. Vërtet mendimi kritik është ajo që prodhohet nga ju. Ju merrni informacionin, kjo është këshill. Merrni informacionin që ju jepet dhe asimiloheni atë. Mos qëndroni skematik. Jeni të rinj, ju duhet të dini nga kornizat. Kishit një energji shumë të mirë dhe ju përgëzoj për këtë, dhe cilë të qytetin tuaj, unë ju uroj shumë suksese dhe shpresoj që edhe për parë të atitje nëse shkon në një kontakt, të bëjt një këshu skuadër si jeni dhe të kërkoni më tepër edhe më shumë për tjetuaj të shi në nivel kompetitiv. Eliverta, unë ju përgëzoj, më pëlqyet, i bashkan gjitem asaj që Sueda tha më parë, është një kritik konstruktive për ju, sepse do donim që materiali që japim, tjetë një material që pastaj asimilohet dhe kthehet në materialin që ju doni të shprehni. Mos u bëni statik. Qëndroni gjithmonë tek pjesa e përgatitjes, por dilni gjithmonë jashtë kornizave. Është një këshill nga ana jonë si staf përgatitës. Kështu që mua më bindët me informacionet që sollët, unë shënova disa nga informacionet që ju më dhatë dhe pasi dollët jashtë i kontrollova për siguri, se normalisht bëjmë edhe këtë pjesë. Informacionet që sollët ishin mjaftu shumë bindës, dhe nuk dua të zgjatem shumë, se besoj se keni dhe emocionet, do t'ja lë kolegu tim për të dhëmë pikët. Ju falenderoj. Para se Niku të flasë, Kreshniku, se më pas ju kap euforia, unë dua një super dhe të këtje për zyshën. Për Zysh Almën, e cila ka qenë me një prodispozit shumë të madhe dhe shumë e gatshme, ka qenë e para që ka telefonuar, detaj shumë e rëndësishëm. Unë kam çuar emailin tek Dari i qytetit, dhe pa marrë akoma konfirmim nga Dari, Zysha më ka marrë në telefon, ua Samir, do vini, me si po ju presim, kështu që shumë faleminderit për gjithë gatishmërinë dhe ndihmesën tuaj. Faleminderim shkon edhe për Bashkinë e Matit, që na ka facilituar sallën, besoj që dhe ata e meriton një duart rëkitje. Dhe tani, këtë. Mirë, unë ju falenderoj një ratë parë që ishit pjesë e këti projekti edhe kampionatit të debatit, si kurse ne kemi pakzuar ndryshe kampionatit kombëtar të debatit, sepse projektet të tila ekzistojnë, po Ioni është, ka një shtrirje më të gjerë dhe jemi të lumtur që kemi arritur edhe unë jam i lumtur që jam rikthyer edhe në Burrel, sepse kam qenë vitet që kaloi në fazën e trajnimeve. Disa prej jush i mbaj mend, disa elementë tjerë mungojnë, po gjithsesi e rëndësishme është ju të përfaqësoni sa më mirë shkollën tuaj. Ju jap pikët tani në këtë moment që të ishni edhe kuriozitetin se cili do të jetë grupi tjetër, skuadra tjetër e shkollës tuaj kandidate për të qenë pjesë e finales. Grupi A ka marrë 179 pik, ndërkaq grupi B 209 pik dhe është skuadra kandidate për finale. Atëre, grupi B fiton statusin kandidat për të qënë në nivelin kombëtar, ndish një rankimet për të gjithë zhvillimin e debateve në të gjitha qytetet të tjera, është rezultati kënaqshëm, kështu që ka dhe skuadra që kanë marrë poshtë 200 pik,
Pra shanset për të kualifikuar janë shumë të mëdhaja, por gjithsesi surprizat ngelen për të parë deri në fund. Ju uroj shumë suksese dhe uroj të shihemi në Tiranë së bashku për zhvillimin e debatit në nivel kombëtar. Në Redebate 4.1, rigjallërimi kulturës së debatit. Faleminderit.